Përshëndetje, unë jam Kimi, këtu është Ameti. Përshëndetje. Edhe këtu është Alara me macukën tonë të dashur. Spanqi spunqi. Njerëz, sot Kimi ka me shku në Turqi, në Stambull. Kem me bo një tur të bukur, po kësaj rodhe Ameti me Alarën për fat keq nuk kanë më ardhë, se kanë shkollën, për atë arsye nuk kena me mujtë mi marrë me veti. Po verës shumë shpejt edhe një muj kena me shku në Kosovë. Edhe kena me nejt 3 muj, bobom! Baba. Bobom! Kena me marrë edhe macukën me veti, macukën! Edhe kena me nejt 3 muj në Kosovë. Kështu që rrini me Kimin në vazhdim, se keni me pa shumë, shumë, shumë sende interesante në video. Bëni like edhe subscribe. Edhe mos harroni me komentu, edhe bëmani subscribe. Ama nëse nuk doni, okay. Qëre, Ameti po thot sa like kam i bo? 1000. Sa po dush? 2000. 2000? 3000. Hajt 3000. 3000. Alara. 5000. Aha, Jo, tash jo, mos shko 5000. shumë. E bohëm 5000, ju dojmë shumë. Mua. Edhe na boni subscribe nëse doni me pa video hala më shumë. Pi ju tregoj edhe këto kështu, thëm për një arsye mi ju tregu edhe disave që janë të interesum për këtë operimin unë që e kum bo gastric sleeve, edhe pi ju tregu, ku më shku mi ju tregu atje ku gjindet spitali, si shkohet deri atje, mjekët dhe gjitha procedurat, prej A deri në Zh. Rrini me ne. Alala. Qëre kum, Edhe shiron pufe. Qëre kum, Mami, edhe shiron pufe. A me ja puth. Ah, e kom puth. E kom puth. E kom. Qëre ja dorën bre ku pëqet, qëre muj dorën ku pëqet. O Zot. Shtu njerëz, nëse doni me pa vazhdimin e videos, vetëm rrini me ne. Rrini me Kimin, do me thonë. Që flokt, se më kanë bo pak si shlung. Pa nejse, s'ka problem. No problem, big problem. E bukur? Bukur, bukur. Garant bukur, jo. Kush i komplimenton vetës? Kimi. Se s'ka tjetër kush. A është mami e mirë? Po. Eh, bravo, qashtu. Që, veç fëmijët e mi më komplimentojnë. Do me thonë, kom një edhe i për juve që më komplimentoni në komente. Faleminderit shumë, ju di për nërë. E hajde, njerëz, bëmani subscribe në YouTube. Bëmani follow në TikTok. Bëmani follow në Instagram. Mos harroni. Se ju do më Kimi shumë. Bo bojani Kimit ti follow, bojani Kimit subscribe. A keni të qu? Përshëndetje! Quni me Virmato! Big boss getting richer every minute. Oh no. Big boss getting richer every minute. Ma njerëz në hall jam, nuk po di qa me vesh, se do po thënë koha mirë në atje në Turqi, do po thënë ftoft. Unë këtu në Finland që jam nuk po di qa me bo. Do me thonë, unë me këtë ftoftin e këtuit jo mësu diqysh, a thuaj se jo mësu, po ftoftin e Kosovës e di qysh është, po ftoftin e Turqisë pak ashtu kështu, a din. Po besoj që është nxehtë, ma nxehtë se këtu besoj që është. Po njerëz, kemi erdhë qëtu në aeroport qëtash, po nisna prej aeroportit të Helsinkit. E kom bo check-inin, marrë bagazhin me vete. Bagazh nuk kom, veç kabin bagazh e kom. Tash më duhet me hi në kontrol. Shtu, shihem pas pak. Dhe kaloj gjithçka me sukses. Hajde, të shkojmë ta gjejmë gate-in. S'di. Marrë diçka me pi. Karşı kemerlerinizi o eşyalarınızı alırken lütfen dikkatli olunuz. Teşekkür Edhe njerëz, gjatë fluturimit jam tu editu video për ju. Edhe në këtë moment jam tu e pi një kafe, nuk film. Që kokna skuq. Kokna po si domate. Normal që skuq në bona domate se se kum desh paltën. Merë ftoft njerë, kur hypa tash. Mos t'i pengoj se qëtu i kom dy burrat mbaj. Edhe unë zbrita, njerëz, tash jemi të shku, kemi hypë në bus edhe jemi të shku për në dalje të aeroportit. Dhe e ndjekim këtë vijën e kuqe që pe shihni kështu drejt, duhet me hec deri në kontroll të pasaportës. Njerëz, që tash jemi të shku për pasaport kontrollës, daljen exit. Edhe kështu duket. Po sillem qështu herë djathtas, herë majtas, deri sa të shkojmë në pasaport kontroll, apo kontroll pasaportës. Do me thonë nuk e keni vështirë, e keni kollaj, shumë lehtë. Tani prej exitit veç e shini video në vazhdim. Në foka që nuk ka shumë kallaballëk, shumë njerëz, se zakonisht qysh din mu bo këtu lëmsh para vitit të kur po të marrë, o Zot, çfarë lëmshtillëk jo kanë. Haj me dhe të haj. O njerëz, kur ta shini që këni bagazhin, me një herë tani e keni exitin, e njekni exit ka është për me dalë në dalje. Edhe veç ashtu hesni nga dal nga dal. Edhe jeni në dalje. Next step. Që kjo dera e gjelbërt ku pe shini, nëse nuk keni diçka me pagu, qysh thirret ajo? Shqip. Hajde. Bëjmë apo. Hen dogan. Dogan, nëse nuk keni diçka për dogan, kaloni që këni në gjelbërtën, tani shkoni, nëse keni diçka për dogan, tani shkoni të kuqën. O, njerëz, kimi kam rrit qëtu, edhe tash jem ullë qëtu, te McDonald'si, sikur se që pe shini. A dini që jem të prit? Jem të i prit edhe një tre persona tjerë. Do me thonë, në surprizë. Tash i shini edhe pak kush ka më ardhë. S'kom fol për ta hiq, po vje keq veç ju lash surprizë me po bom. Kena më knaq, edhe ju, edhe na. Pak me pun e pak pa pun. Musafir që kom thonë, e kemi e surprizë, do me thonë jonë këta të dytë, edhe një tjetër është të e majtë kamerën. Përshëndetje. Përshëndetje Juski edhe Gjilani, Dorota Dora from Temu. Kena vu make-up, kena me call. Për qinë, për të Njerëz, tash pju tregoj daljen, do me thonë ku keni me prit veturën që kam marrë me ju marrë. Do me thonë daljen peshini këtu edhe për shkojmë drejt. Hajde. Kështu që peshini që ne duhet. Njerëz, sikur që e kalum rrugën, do me thënë edhe vini këtu, të një trotuare këtu, edhe e shini numër 1. Pritni kështu, edhe vini morë. Jetë vetura luksoze, e kemi morë. Ti në gjitho, ti e ki vlog, kamerën për vlog. Që pik, mos i ka bu kjo, edhe unë e kam bu. Ja. Se s'bon kjo mi bo në mos mi bo. Unë e kom shti xikrat për kështu, xikrat. Tërpin. Jo. Unë ja kom shti tërpin ty në dy. Marokin. Ja, diku do të me prit na. Numër 1 atje është një të djathta me. Jo mërë që kjo. Numër 1. Që shka frym këtu Mërë, dhe këta pak janë më si po sponsoru, që edhe që- ecë, më fituru. Unë ju thash diçka. Fryma. Numër 1 atë. Njerëz, erdh shoferi kush ka më na marr prej këtu prej numrit 1, do më thonë edhe të shkojmë. Hajde. O njerëz, ky djali këtu na puni këtu mrena, tha mos e keni ftohtë, priti qëtu derisa të jetë shoferi, edhe na tash po presim qëtu. Kështu njerëz, hypni merr VIP kështu edhe shkoni si në spital. Wow. Mesafe. 25 dakika zaten. Tamam, sağ ol. Sadece ışıklar lazım bize. Beni de takip edin bari. Otel Grand Mira. Grand Mira, evet. Njerëz, në fakt, unë desha me porosit një vetur prej Vetalgos, po tani kur më mbron men, Në Vetalgo mundeni me krahasu çmimet më të volitshme dhe i merrni veturat me qëro, po ashtu mundeni me gjetë edhe hotele me çmime të volitshme edhe shumë lehtë për mi gjetë. Veturën e kemi gati, do me thonë jemi të shku si boss në hotel. Për momentin jemi të shku Boss. Për momentin jemi të shku në hotel. Po ndodh rasti që me njëherë duhet me shku në spital, po najherë ndodh që shkon në hotel. Është në herë veç kështu spontanisht. Dhurata Dora from Temu. Ani? Kështu valla erdhëm këtu tash. Jena të shku në hotel. A kena me dojë sonte jo? Ura dhe tu bo. A do me dal? Ju s'ki. I lodh jam vëllai. E, Veç ja. më hongër bukë edhe Që a ke arë me flet me hongër buka? Fli kena hungër. Ja, s'di po që unë, s'di. Unë për veti, ku marrë 7.24, do me thonë, jemi online. Tash na kena me bo make-up. Make-up? Kena me bo lashes. Kena me bo make-up. Krejt qëtu sene kena me bo qëtu, qëtu, qëtu. Ja pra qështu njerëz, jemi të bo llafe kofe qëtu, do me thonë, qysh kem të bë më abet, tani, veç kur i qova sytë e nalë qështu pesho Stambollin, qytetin, tash, unë ku po jetoj me zoma keq, unë ku po jetoj në Finland, haj me det haj, kimi së shpejti, o në Turki ka mu shpërngul, o në Kosovë. Qka që? E këqyrim tani që kam po. Hajt, rrini me ne. Ah, prit, se po më njek kamera mu. Hajt, fol. Me ne. S'ka hongër buk. Më ka lodh. Më ka lshue. Të 1 orë e 20 minuta kam fluturu, a unë e këtu 3 orë e 20 minuta kom udhëtu. Do me thonë total 8 orë kom udhëtu. Edhe s'po më del zoni, s'po ankona hiq. Kjo, Pse të turpi? Prej orës 1 jam të udhëtu une. Sa është ora? Pi orës 1 që shumë dalë prej shtëpisë. E deri që tash, sa është ora? Po dhe na pitra këty gjysë kena bërë. Ora 9 e gjysë. Ora 9 e gjysë. Pisave keni ta? 2 gjysë. Hajde, thuja 3. Njerëz, edhe pak arritëm në hotel. As kemi. Ani ju s'ki fol najsen? Shumë a fol, dhe më lodh. A je mërzit që e ki lënë femnën në Kosovë? Jo! A u mërzit e që e la dojën në Kosovë? Pse se mora dha? Sa ja apo mërzit për problem më vata? Bash valla, ai po shkon po del po shetit edhe as pe merr këto me veti, bile as mu, u ju qërkon veç vet, bëthën e vet pe këqyr. Pip. Qëtujt kena me shku në Gallata Kule. Gallata Kule. Te kulet e hapës. Po për qëtujt, mujna me shku për 30 minuta jena atje. Pse qysh? Kjo është si metro. Po. Ma e shpejta? Po. Ma e shpejta është kjo. Se shana më ka kallzu. Faleminderit shana. O ma e shpejt ka po. Love you. Ha? Ha? O ma e shpejt. Të shkë. Të shkë. Ti shikoj. Të shkuler. Hajde më nalën? Çantën mere veç. Kesh ka thëna. Wow. Bu ne lan? Çamur lan. Hadi abi, hadi abi. Teşekkür ederiz. Tadam! Erdhëm në hotel njerëz sikur si që shpeshini, tash kena me këcy. Hajde ku shkojna. O njerëz, edhe na erdhëm qëtu në hotel, pjo kallzoj pak dhomën, qysh duket. Mos na kqyni për të madhe se jemi shtri si kemi ardhë. Qysh të duket, do me thonë e mjaftueshme për me pushu. Kështu, edhe kimi këtu. Edhe e keni një pamje shumë të bukur. Dhe hapim dritarën, e keni kjo thirrët si tramvaj po duket dhe si metro po duket, po është nëse s'po më vjen mend emri. Qështu atje përballë e keni detin, pamja e detit është edhe këtu afër është spitali, do me thonë. Që atje, diku është spitali. Edhe këtu e keni pamjen e detit. Sa bukur po duket. Oh, njerëz. Jena lodh, jena çpordh. Oh. Veç që tash e gjetëm kohën për mu pushu. Qëtu do Juski, qëtu është Gjihani. Pa puj me dorë. Qëtu është Dorota Dora from Temu, këtu është Kimi, sikur qysh peshini. O, shkoj kamera. Qo boomer. Njerëz, sikur se qysh e keni po, do më thonë, kjo, ky trip na ka bo mu lodh. Jena lodh, jena çpordh. E une 8 orë ose 9 orë kum bo udhim, do më thonë prej shpisë tem, deri këtu. Edhe si erdhëm në hotel, do më thonë, Po të po të ajri këtu të në. Si erdhëm në hotel, i lam veç koferat, teshat i kemi lënë nëpër dhoma, edhe kemi dalë direkt se servisi i hotelit është kry, edhe na u desht me dalë me shku me hongër bukë diku jashtë, edhe orët e vona, restoranat çel, kena shku e kena gjetë një Burger King. Edhe aty kena ras bukë. Hada, po vjen me fol diçka? Ja Allah! Ah! Oh, pse bre, si Alara po më dukësh? Po më dukësh si Alara që tash. Ç'po do unë Alara? Ajo, si moc. Moca vazhdimisht me toporin. Valla, Më pa të dhimbtën, dyja të njëjta. më dhimbtën fëmija. Kur i lash. Paj pak, Shuj se gati jam. Prit ti mledhi lot. Mo, mo, si prish qërpik. O, qërpik, o, Allah. Mirë në herë që pi harroj që i kom mësu. Del tash reklama. Vesh me hongër po na del. Tash ka po na duket më interesant, kena me hi TikTok edhe kena me kqyr TikTokat e turqve. Vazhdimisht kanë me na dalin në For You. Mu veç ashtu kështu më dalin. Po, në Kosovë më dalin, edhe në Finland më po më dalin, po këtu krejt njoftën e pa njoftën dalin. Njerëz, ky vlogi ka me dal, do më thonë, jo veç me një video, po ka me dal me dy. Ju rini në vazhdim. Do më thonë, unë ju kallzoj part 1 edhe part 2. Ju doni Part një, jo, part një. Njerëz, shihemi njerëz, shihemi në pjesën tjetër. Natën e mirë, po flem pak.